Top News ka mësuar detaje të reja nga dosja hetimore për dy grupet kriminale që prej 3 vitesh kultivonin bim narkotike në malësitë e Krujës. Në përgjimet e prokurorisë së posaçme dalin kryesisht emrat e dy personave kryesor të skemës së palishme, Bujar Sefa në rolin e pronarit dhe Asim Pulaci, me të cilin komunikonte vazhdimisht për punët në parcela. E di unë o daj kush vjen dhe sa vin, se me qenë nuk të themon ty, se nuk jam budal. E di që nuk je budal, por me qëllu me e prej në best tjerët. Bujar Sefa është personi që mban kontaktet me punonjësit e policisë lokale. Ai ka të paktën 3 parcela. Në një nga komunikimet, Sefa porosit punonjësin e tij Asim Pulaci, që të mos largohet nga parcelat por të inskenojë zgjësimin e 3 vatrave të ndryshme, gjoja për djegjen e lëndëve narkotike. Rushi, mos të dalin turra shkoze lart, se kanë bërë ti bërë foto. I kanë dhënë masanej gadisin vet ata. Bëjni gati turrat se nuk gadisin gjë ata, shkurën e vogël gjysmë metër, tak e vë poshtë. 3-4 kapena poshtë dhe i vë 10 bim lart, 3 tura nga 10 bim dhe në rregull jena, nuk të kapin brenda rri pa merak. A të shkoj të shkul ato aty? Po pra po, po vej ato majt e shkozës para që të bëj duf të dali zjermi i madh dhe me gjithë do një rënjë të keqe të shumtuar me e vën para që të bëjnë foto me të. Në dosjen e timore del edhe një moment ku mes trafikantve ka bisedë të tensionuar. Hape atë drejsh telefoni, hape, ta marrë drejsh i racën ta marrë. Nizat dhe radio, ku je? Bashkë që tu. Shko shpejt të puna dhe merë ndo një boqe, zhjën ndo një boqe të mirë, se më kanë thënë ato mera poshtë, a je duke më gjuar. Të dëgjoj, po fol. Trafikantët gjithashtu tregojnë edhe frikën se mos policia do t'i pres bimët narkotike, pas i shëzën nga ata vetëm një javko për të mbaruar punë. Si jeni o daja, keni gdhirë mirë. Mirë. Ashtu se droj shala nuk na i presin o burë, mos u dorzoni, shpresa vdese fundit. Skena që bëjmë më, jo. Për jo e kina lëmë pra gjasme me to. Për një javë gjoja, apo më shumë? Për një javë, jo më shumë.